të kam, do duhet të presim, nuk e di nëse dëgjohem. Po, dëgjohesh, dëgjohesh Aldit, po. Do duhet të presim ndjekim dhe pamjet nga Celia, po. Pasi e po, është janë pamjet e daljes së deputetëve dhe anëtarëve të kryesisë në fakt nga mbledhja e cila ka përfunduar vetëm para pak minutash. Jemi në pritje në fakt të zotit Noka ose të ndonjërit prej drejtuesve të Partisë Demokratike për të na konfirmuar vendimarrjet e mbledhjes së sotme, ashtu sikurse the edhe ti përpara se të nisim komunikimin si bashku. Një nga pritshmëritë më të mëdha është për të mësuar nëse është miratuar një datë për protestat dhe një mënyrë protestuari, pra me protestat vogla dhe në pika nevralgjike të ekonomisë vendit apo në rrugica që të qojnë në porte, në aeroporte, apo edhe pika kyqe në të gjitha qytetet. Mbetet për të parë kjo, pasi nga kontakte dhe informacionet që kemi mundur të mbledhim nga brënda mbledhjes së kryesisë, nuk na është konfirmuar që të jetë miratuar përfundimisht të ajo kërkesë që ka bërë zoti Noka, por gjithashtu edhe parashtrimin që kanë bërë si zoti Gjek Markaj apo edhe antarja tjetër e kryesisë zonja Ina Zhupa, të cilët kanë deklaruar, po mundohem që t'i përmbledh ato se çfarë ka mundur të mësojmë. Pra zoti Gjek Markaj është shprehur për një reagim të menjëhershëm, ndoshta që ditën e nesërme, dhe një intensifikim të raporteve dhe të kontakteve që Partia Demokratike do duhet të ketë me ndërkombëtarët, pasi sipas zotit Gjek Markaj për kryeministrin është më tepër problematike dhe është shqetësohet më shumë kur ka reagime nga ndërkombëtarët dhe nga mediat e huaja sesa kur ka protesta apo deklarata nga brenda vendit, të cilat sipas tij ai mund t'i menaxhojë më mirë. Ndërsa nga zonja Zhupa mësohet që të jetë deklaruar që do duhet të ketë një protestë të pandalshme dhe të qëndrueshme, kjo ndoshta dhe mund të tingëllojë apo mund të lërë vend për interpretim si një rikthim, nëse mund ta them kështu, të protestës së famshme që Partia Demokratike dhe opozita ka zhvilluar në çadra e famshme pranë bulevard. Kështu që mbetet për të parë, ashtu sikur se e thash, është mjaft e rëndësishme të mësojmë datën e protestës e cila më konfirmohet nga burime që do të jetë në datën 6 tetorit. Është data 6 tetor, më konfirmohet Erla që pritet të ketë një protesta e pare e opozitës, mësot që është vendosur për të zhvilluar në këtë datë, por ende e kam të pa konfirmuar pasi janë informacione që më vinë nga momentin në moment për mënyrën apo modelin që do të zgjidhet në këtë datë, nëse do të jetë një protestë që do të zhvillohet, proteste masive kombëtare në Tiranë apo do të fillojë në datën 6 tetor me bllokim rrugësh apo protesta në lokacione të ndryshme në të gjithë vendin. Kjo është pak a shumë situata deri tanishme. Janë duke dalë deputetët dhe anëtarët e tjerë të kryesisë nga Selia Partisë Demokratike dhe jemi në pritje nëse do të ketë ndonjë prononcim fill pasi të mbyllet ose të quhet totalisht e përfunduar kjo mbledhje e sotme. Po Erla. Okej, okay, pra besoj do të jetë Flamur Noka ai që mbase do japi edhe deklaratën se çfarë vendimi ka dalë kryesia apo jo. Ja?